Dimitri, 11 vjeçar, ka dalë në park të qytetit. Ai nuk po rri në telefon, por luan me top. Kështu argëtohet në pushimin veror nga shkolla. Dimitri i fton të gjithë bashkëmoshatarët e vet që të dalin në natyrë dhe të bëjnë ndonjë aktivitet. Nuk duhet të qëndrojnë nëpër kompjutera dhe telefona, thot ai. Смисъл касите трябва излезат надвор, да не мора да играят футбол, барем нещо рекреативно, за да нивните тела да останат здрави и не цело време на компютери, на телефони, на следи. Dimitri po shion manifestimin humanitar të gurmanëve. Sipas djaloshit, kjo ngjarje është shumë interesante, nga që edhe I mundëson fëmijëve të dalin në natyrë. Много интересно, се дружиме, пробваме ядење од другите кујни и малце понастрана од компјутери, од се малце во природа. Të pranishmit në këtë event të quajtur piknik botror patën mundësi të shohin receta tipike nga më shumë se 10 shtete të ndryshme. Fondet e mbledhura do të dhurohen për bamirësi. Qytetarët argëtoheshin me muzikë live, ushqime dhe lojra. Ata thonë se Shkupi është një qytet I madh dhe kjo ngjarje duhet të vazhdojë të mbahet çdo herë. Супер, отлично. Отлична идея. Да, отлична идея и се надам дека ќе трае многу години. Qëllimi I ngjarjes është promovimi I efekteve pozitive të investitorëve të huaj në ekonominë kombëtare dhe prezantimi I kulturës së vendeve nga ku ato vijnë. Qytetarët njoftohen me recetat më autentike të kuzhinës së investitorëve dhe karakteristika tjera kulturore, por edhe me përgjegjësinë korporative sociale të tyre në vendin tonë.